Qeveria ka hequr dorë nga ndryshimet çdo vit të sistemit të taksave. Në nisje të përgatitjes së buxhetit të shtetit, Ministria e Financave ka bërë të ditur se do të ketë vetëm rregullime administrative. Ndryshimi i shpeshtë i taksave ka qenë një ankesë e përsëritur e bizneseve dhe investitorëve të huaj, ndaj edhe rishikimi i skemës mund të realizohet vetëm një herë në 3 vite. Duke synuar një projekcion të efekteve fiskale në 3 apo 4 vite, mundësish, kjo do t'isha optimumi i benefitit të një pakete fiskale, në mënyrë që edhe produktibiliteti apo parashikshmëria biznesit të ishte e qëndrueshme. Këtë gjë do ta bëjmë ditën tjetër. Jemi në pritje edhe të raportit nga Banka Botërore dhe FMN të një analize të nisur tashmë në raport me të gjithë paketat fiskale në vite. Dena i pranoi ndër të tjera se detyrimet e prapambetura vijojnë që të mbeten një problem. Sikurse ato të SHE-s, edhe të ISSH-s, të cilat janë dhe përfshin një numër të konsiderueshëm institucionesh dhe taksapaguesish, të cilët datojnë përpara dhe 2013-s dhe është një betejë permanente e administratës tatimore për ta luftuar në forma të ndryshme ligjore. Për sa i përket procesit të fiskalizimit, Ministria e Financave bëri me dije se do të ketë një fazë tranzitore me rreth 3 muaj. Në gjykimin e Ministrisë së Financave është 3 muaj. Nëse në konsultimet publike për uzimin do dalë e nevojshme dhe argumentuar nga të gjithë grupet e interesit, nevoja shtyrës të me X kohë, sigurisht ne në këtë diskutim jemi së bashku me biznesin. Drafti i plot për fiskalizimin me udhëzimet përkatëse pritet që të jetë gati gjatë javës së ardhshme.